ditën e martë do të kemi vazhdim seancës plenare dhe ditën e mërkurë seancë të re plenare me disa pika të rendi ditës janë projekt ligje të reja njetën ku është debat parlamentar dhe një interpellancë. Që se të kushka ndë një pytje? Prezojnë pozita veç ka njës tashmë në gjerën të shumë për një emocion më kresimit dhe qeveri skuadë dhe putet për dëfës tashmë që në një parkuormi ka ndë një dështetje. Pritë një dështa që të arrihe edhe numre në shkimeve edhe numre në vota dhe përshirën të putet të për dëfës të më tesëm të zinë. Opozita asë nuk e ka kryuar koalicionit qeveritare, asë nuk mund të rëzoj. Ajo qëfar do të bisedojmë, në gjdo rast është interesi i qytetarve. Qëfar e mundon aktualisht sot Kosovën është se mungon vendimarja. Vendimarja duhet ketë, vetë eksistinsa e këti koalicionit varet nga vendimarja. Duhet ketë një vendimarja në interesat qytetarve, nuk duhet ketë blokim proceseve në vendin tonë, njerës ka nevojë që të shohin zhvillime pozitive në aspektin e transformimeve ekonomike, po edhe vendimeve politike, kene parasysh, Kosova nuk guxon të stagnoj, por duhet të jetë për para. Gjitha vizita cilët i keni pasur, kam pasur mesaje shumë qarta, keni parasysh edhe dje, kishëm një vizit jashtëzakonisht me rëndësi, një personaliteti ish kandidat për president Shtetet e Bashkuara të Amerikës, senatori John McCain, janë komente shumë të qarta, mesaje shumë të qarta për krajin e Republikës Kosovës në rrugtimin e vetë integrime euroatlantike, po në jetën kohë ne duhet marrëm vendime. Kjo është edhe pse jemi në politikë, si koalicion qeveritar, për të rikthyer tek pyetja juaj, koalicioni më të rrëzohet vetëm nëse nuk ka vendimarrje. Vendimarrja në interes qytetarëve, por opozita nuk mundet të marrë. Qëndrojmë gjatë fundit këtë. Ajo ti, një edhe kërkoj falje ndoshta. Në këto momente, apo ka vendimarrje, sepse disa çështje janë ndjekur, disa çështje të vëlla, që është demarkacioni, procesi i realizimit viza, nuk po stagnojnë, si në mendjes për para. Ne presim procedim, disa çështje cilat janë me rëndësi të jashtëzakonshme për Republikën e Kosovës, jemi në fazë ndrejtimin shumë duhur të vendimarrjes edhe për transformimin e forcës sigurisë, forcat armatosura, si që dini jemi në partneritet plot edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tonë nga vendet e NATO-s, do të izmë për para qytetarët edhe vetë qëlimi këti koalicione është për të marrë vendime në interesin e tyre. Dhe kuptimësia këti koalicione edhe politike sështë betëm kur kryen punë interesin e jetës qytetarë për misimin e jetës e tyre. Saj përket që është siguris, ftoj gjithë qytetarët e vendit tonë që tjenë sa ma vigjilent në njërën që Kosovat mos shëndërruat prej asë një lukte speciale cila vjen nga faktore cilët e atakojnë qdo ditë Republikën e Kosovës. Kosova është vend stabil, Kosova është vend i orientuar tërësisht përëndimor, Kosova është vend evropian, është vend cili e ndërton qdo ditë e qimenton me qësin e përjaqme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gjithë faktorët që të tentojnë destabilizimin e Kosovës janë faktorët cilët janë kundër shtetit Kosovës. Zotë Veseli, edhe një pyetje të fundit. Njëra nga proceset e cila ka stagnuar në vend dhe është bllokuar është edhe ajo tema e cila tash dy vite po diskutohet para ende pa rezultat. Çështja e demarkacionit të vjetër në muajin e zi. Partneri juaj në koalicion Lidha Demokratike ka premtuar që brenda këtij muaji kryeministri do ta procedojë në kuvendin për votimin e demarkacionit. A presin e në fakt të bëhet brenda këti muaj mbyllja e kësoj teme me një votim për ose kundër, dhe cili do të qëndrimi partijës tuaj në të rast? Ne nuk duhet, nuk është në interesin e qytetarëve të humbëm ko, në qështë e cilat janë jo vendimarëse, vetëm të cilëm një cikel, vetë kumëtipsia e koalicionit ndërlija dhe drejtë për drejtë me interesat e qytetarëve për misimin e jetët se tyra në jetën ku hapje në perspektivës. Duhet këtë vendimarje në këtë vend. Vendimarje cila i shërben interesit qytetarve dhe unë e presë shumë shpejt që të kemi vendimarje të mëdha në kuvendin e Republikës Kosovës, po në jetën ku edhe në qeverinë e Republikës Kosovës, mirën që të jesim për para. Për ndryshe e humbe dhe kuptimi i një vazhdimësie
politike në kuptimin edhe të koalicionit. Duhet të ketë vendimare në interes qytetarëve. Pa e ndirë shumë.